Fenomeni i vjedhjes është prapu shumë në zonat rurale në të gjithë vendin. Denoncimi i radhës vjen nga banorët e njësisë administrative Gjoricë në bashkinë e Bulqizës. Brenda hargut kohor të një muaji, mësohet se në komisariatin e Bulqizës janë denoncuar rreth 20 vjedhje të banesave, bizneseve apo kafshëve shtëpiake. Nekim Miftar thotë se pak ditë më parë i është vjedhur biznesi që e ka në katin e parë të banesës. Nekiu tregon se hajdutët kanë shfrytëzuar pjesën e pasme të godinës, e cila nuk është embuluar nga sistemi i kamerave të vëzhgimit, dhe kanë hyrë në dyqan, duke thyer dritaren, dhe kanë vjedhur xhiron ditore 50.000 lekë të reja dhe mallra të ndryshëm që shkonin në vlerën e 200.000 lekëve të reja. Më kanë thyë objektin e biznesit, ku kam në katë parë kam objektin e biznesit ku ushtroj aktivitetin tregtar dhe në katë dytë rri vetë. Të shi këtu janë kriju ca banda të rrish, një grup bandash, edhe në komunën administrative të fshatit Gjoricë kam bo terror. Po të thuj se gjdo natë vjedhet nga një objekt, biznes apo shpi private. Konkretisht mu të qenë se e objektin nga rruga kryesore vëzhgohet me kamra. Ato janë futë këte nga kjo shpia e braktisme si ndodhën në Itali. Jo në futë këte, edhe në kanartë nga para shpis, edhe jo në futë, kanë thyë gjamin, edhe jo në futë në biznes mrena. Edhe kanë morë, vëtëm gjarjat, kanë morë syrtarin me lek, kanë pasë rreth 500.000 lek të dvogla edhe pa mle dhe e kurishte, plus edhe kanë morë 2 koli cigare të regullta me pull, me dokumenta janë kretë të regullta. Sa shkon vlera? Vlera mund të shkojë mbi 2 milionë e gjys lekë të sigurta, mbi 2 milionë e gjys lekë të sigurta. Jo më abuzo. Kemi bë denancim polici? Kemi bë denancim polici, njoftova policinë mjes kur e pash objektin e thyr, erdh policia e i bani verifikimet e veta, u bë që një muaj nuk kemi asnjë farë përgjigje. Autor as. Asnjë farë autori të kemi bë gallëzim. Është e vërtet sepse këtu në fshatin ton po bën po thush për natë vjedhje dhe asnjë autor nuk është kap. Jemi të friksuar sepse unë po të zgjohem, po të isha zgjuar natën ato o mund t'i kisha vra o mund të më kishin vra siç ndodh rëndom në disa vende. Ndërkohë Vasfi Balliu është një tjetër banor që denoncon vjedhjet në zonë. Ai thotë se duke qenë se jeton vetëm me bashkëshortin në shtëpi, hajdutët kanë tentuar ta grabisnin, duke menduar se ka para, pasi fëmijët e tij jetojnë jashtë vendit. Vjedhja ka filluar në mas, duke filluar që gjithë Gjoricën, tani kanë filluar në përshpia, në për biznese, kemi njëftohë policinë, ka ardhë, ka pa veprimet që kanë kry e i grupi, kanë heqë zgarë në shpisë, duke qenë një unë shtëpi aty, kanë hequr zgjarrin në shtëpi. Kam rënë puna deri aty që më jeshi sigurt në shtëpinë tonë. Ti të rrish 9 ditë rroje. Tani ato janë se pa qenë një i vendit nuk mund të hyjnë ato në atë mënyrë. Është një organizator mund të jetë i Gjoricës. Po ka dhe grupe tjera pas të ndarë në përrethe a Maqedonia nga janë nuk i dim se nuk i kemi kap. Se po ti kapim atë i thamin e që është ki dhe pik. Ne jemi të pasiguruar, me i fjallë ne jemi të pasiguruar. Edhe 97 në këpun, ne kemi qanë, ka qenë luft, që kresi luft në Shqipëri u armatos popli, nuk në ka ardhë kush në grabis në të farfeje. Tani, po në grabisin, po në lojnë, po në qërën të në katruni, po në të bëjnë me strese. Të dy denoncuesit i kërkojnë organeve kompetente të kapin autore dhe t'i dërgojnë para drejtësisë. Në të kundërt, t'ju lejojnë atyre të armatosen në mënyrë që të vetë mbrohen. Jemi të pasiguru nga policia, që thonë që qeveria thot janë të siguru, nuk jemi të siguru fare. Qeveria t'ja ve veshin mirë, që otë në armatosit të mbrohemi vetë, edhe nuk e du mdime në policisë hiqë, ose të venë vi policinë dhe vi të bëj në rojë, të në siguruj. Taksat e poplit të të i morë, gjithë gjojmi të ja pagu, duëmë që dhe ne të asigurë jetën. Së në të kundën, me bëme e vra të i thët, dëno ligja. Kurse me të vraj, ajtë të shkujnë bukën dhe të delë prapë. Ne nuk e dimë si të mbrëmi.
Tani të jenë e zënë kufitare me Macedonisë, po, ndori që kanë nga shqiptarë nga Macedonia? Jo, nuk janë nga Macedonia, ato janë ven këne rreth e rrotull, është vetëm një grup, atë dinjet se kush janë, mirë po policia nuk merë masa nga ato. Kura deti se kush janë, pse nuk e tërkun policia se onë shtikësi? U kumë dhonë disa prova, disa shenja, sepse po ti ditë sigurt, edhe unë mund i kapi vetë dhe mund të hakmerën me to, kur policia nuk hakmerët. Ajo, këtu vjen të duket theksohet se policia mund të bashkëpunoj me to, sepse këtu janë, në fshatin tonë Gjiris ka shumë policë edhe njofin zonën edhe njofin kretë shunatëri dhe kush merët edhe kush punon me to. Pse mendoni këtë ju se policia bashkëpunoj me to? Po, e mëndëm, po, janë, mund t'jenë mbi 20 fakte depozitume kalzime në polici të Buqizës, në komisariat dhe s'ka asë një ndalumun për këto. Para dy neç, u vodh biznesi tjetër në Gjiris tepër, para dy neç. Para tre mujsh, o vjedh një biznes tjetër, Liri Qeleshi ju të vjedh 4 herë me shumë matë mëdhe, sepse ai ka kapital ma shumë. Mendoni ju që personat që ti ke dishim më shëqërojnë me policinë? Po edhe mundet, pse? Shpia banimi janë thyë pa mos, të gjithë kanë bo kalzime dhe asë një ndalumën. Po qa duhet me thonë kjo? Ne, unë jam në vinë kufitar në fund të Shqipërisë, edhe jam i licencumën prej në vitin 1993. Me kredit detyrimet paguajt me taksa, sigurime shëqërore, taksa bashkije, taksa toke, kredit komplet të pastra, pinë vitin 1993. Kushëm dëmë shpërbleme për ato mu, kushëm garanton për ato mu. Si këta dy banor, janë edhe shumë të tjerë, të cilët denoncojnë fenomenin e vjedhjes në zonë.